javë më parë, Afrona Dika zgjodhi të flasë mbi të gjitha rrisitë e jetës së saj. Ajo për të parën herë foli edhe sa i përket ndarjes me Bleron. Këngëtari i njohur dha versionin e tij dy javë më pas duke qenë më i ashpër për arsyet se si ndodhi ndarja mes tyre. Ai përmendi parat si arsye mes të tjerave. E një reagim ka ardhur nga Afrona. Teksa është në vlugun e punëve, ajo nuk është duruar pa hedhur kunja. Më pëlqen të dëgjoj gënjeshtra, kur e di të vërtetën, është shprehur ajo. Me kaq duket se i ka dhënë pikën sagës së ndarjes.